Përshëndetje, do të dashur mi dhe mi kesha, mirë se erdhën në kanalin tim. Po ti kanali Rroba Qetësisë. E di që ka kaluar shumë kohë, por kurset, siç e dini, kurset nuk më kanë lënë kohë që të bëj edhe nga Rroba Qetësia, duke ditur që është një nga pasionet e mia më të mëdha, siç e kam thënë. Sot kam një tjetër temë. Sot kemi tema sepse është shumë e rëndësishme tema e marrjes së masave. Kemi parë të video parë, kemi parë masën e një kur ja marrim një gruaje, pra një personi të rritur. Tani do shikojmë tek fëmia, rrim drejt erë. Kjo është vajza ime Era. Në rregull? Tani do shikojmë erën dhe do shikojmë se çfarë marrim masim te fëmijët dhe çfarë nuk masim te fëmijët. Në rregull? Ky është 1 m 3 m, pra është i madh. Ju po keni një më të vogël, unë përdor një më të vogël, po unë kisha qejf përdora ata se kam të ri. Atëre, në rast të parë, personi duhet të qëndrojë drejt, ëh? Të qëndrojë drejt era? Nuk duhet të rikruthu kështu, sepse nuk dali mirë masa. Nuk duhet të rikë kështu, nuk duhet të rikë kështu. Po, drejt, si çrit e baleti. Si çrit e baleti? Kështu. Si çrit e baleti, ashtu duhet të rish. Tani, do fillojmë me qafën. E masim qafën. Ja, ullu pak kresë, ndoshta nuk e shikon, pa e masim qafën. E do t'i vësim dy gishta. Hop, dhe shënojmë sa është qafa. Pastaj i themi për fëmijës, më që është të kthehet na mbrapa, mbaj pa këtu dhe do masim ja këtu mbrapa të shiko nga gjëra para, prandaj kam veshur erën kështu, sepse duhet të i kemi gjëra shumë të ngjitura që na dalin tamam masat. Në rregull? Edhe pantallonat janë çik të gjëra, po s'ka problem kjo pjesa këtu përpara që na nevojitet më shumë. Pra duhet të kemi gjëra të ngjitura që na dalin mirë masa. Po të marrim masën e supit do bëjmë nga kjo kocka këtu te kocka tjetër këtu. Rregull, pa e masi masën. Edhe e shikojmë se sa është. Edhe e vendosim. Dhe gjithmonë e pjesëtojmë për 2. Kurse qafën e pjesëtojmë për 6. Në rregull, qafën për 6 dhe supin për 2. E pjesëtojmë për 2. Tjetër, tani do marrim gjoksin. Hapë pak bërëmi. Do shikojmë gjoksin. Pra duhet kaloj këtu. O, të gjoksin. Edhe këtu i marrim 2 gishat edhe masim gjoksin. Këtu, për fëmijët, sepse fëmijët tani në këtë moshë nuk kanë gjoks, nuk do ja masim këtë diferencën si ç'bëm te gratë. Pra po ta keni vënë në pjesën e parë, nuk do ja masim sepse nuk kanë gjoks. Edhe zakonisht bëjmë pa pinca të fëmijëve. Okej, pra ky është ndryshimi midis trupit të një gruaje dhe trupit të fëmijëve, që këtu nuk e masim diferencën. Okej? Tani të marrim belin. Si ta gjejmë belin për shkakun nëse kemi një fëmijë që ka pak bark ose është akoma më shumë i madh? Jo, nuk e thash për të. Nuk e thash për të. Pa, si do ta masim për dikë që është më shëndosh se ty? Ë? Si mund ta masim? Mund ta masim, vëj pak duart e mesit, ku do dikoj ke mesin ti, vëj duart e mesit. Pra një mënyrë është që ti themi vëj duart e mesit dhe ata vjen automatikisht edhe ti e merr masat këtu. E vë dorën ku kanë vënë ato mesin. Edhe merr. Ose mund të lidhim një llastik, siç e kemi bërë kur bëm te gruaja, te masat e gruas, mund të lidhim një llastik dhe e gjem direkt. Elin për 4, e pistojmë për 4 dhe belin. Po kur është i gjatë? Si për si gjatë? Po si gjatë kalamani? U, dhe rrë, sa është kalamani? Do shikojmë vithet, pra do të amasim të pjesët më të lartë të vitheve, pra do të vikë të pjesët më e lartë të vitheve, edhe masim. Okej? Këto janë vithet. Pasaj mund të masim nga këtu ku matëm vithet, pra nga mesi lartë dhe këtu ku matëm vithet. Këtu është, kjo masa është kur bëjmë pantalona, edhe për fundin është, për të dyja. Quhet Golgane më duket, ma kanë thënë sepse nuk e dija, e thoja në Spanjë gjithmonë kadera. Se më duket ma kanë thënë është Golgane, më duket, a nuk në qofë se zgaboj. Pra, edhe një nga masa deri këtu dhe këtu, si quhet kjo masa këtu. Në qofë se keni një mendim, po, në qofë se nuk gaboj është Golgane. Pastaj, këtë në cikë, edhe pyesim fëmijën, deri ku e do fustanin tjera? Në Deri ma... këtu. Po, edhe dërë si për gjurit, të? Edhe masim nga liri drejt, pra nga supi këtu lart, kalojmë te gjoksi, Deri kshu, këtu. edhe deri ku e do fëmia ose Këtu. njeriu, si për gjuri, po gjuri dhe marrë gjatësia totale. Okej? Këto ishin pra masat që na nevojitë neve për të bërë një fustan te fëmia. Okej? Edhe tani, pasaj Edhe video tjetër, pantalona. po, edhe pantalona. Jo, pantalona janë masat e tjera. Ky është për fustan dhe për fund. Për pantalona kemi masat të tjera. Okej, pa këto masat që pam nga era, do t'i jem të patroni, të shikojmë si ndërtohet patroni i fëmijëve. Në rregull? Në
Në qofë se ju pëlqen këto video, mirë dëgjoni në video tjetër. Ciao. Mirupafshim.